Ditari publikoni historinë e panjohur të repartit special të avionëve dhe helikopterëve ushtarak personal të Enver Hoxhës dhe udhëheqjes së lartë të Partisë së Punës së Shqipërisë gjatë periudhës së regjimit komunist, nëpërmjet dëshmive të rralla të ish komandantit të aviacionit luftarak, kolonelit Edi Pohri, i cili kujtonte ngjarjen e vitit 1971, kur dy krerët më të lartë të shtetit shqiptar Enver Hoxha dhe kryeministri Mehmet Çeu shfaqën dëshirën dhe kryen një shëtitje me helikopter mbi hapësirën ajrore të Tiranës. Përse ajo udhëtimi dy krerëve kryesor të shtetit shqiptar alarmoi udhëheqjen e lartë të Republikës Popullore të Kinës, të cilët e thirrën menjëherë në shtabin e përgjithshëm Edi Pohrin, që aso kohë ndodhej për një vizitë zyrtare në Pekin, dhe çfarë i thanë atij? Avioni i parë personal që ka pasur Enveri ka qenë një IL-14 që i dhuruan sovjetikët në vitin 1957. Në vitin 1971, një tip të tillë, por më të sofistikuar, ja dhuruan edhe kinezët. Ata dy avion dhe dy të tjerë që ishin të destinuar për udhëheqjen e lartë ishin të dislokuar në një detashment të veçantë në larprak të Tiranës, i cili njihet si detashmenti i avionëve të udhëheqjes. Komandanti i atij detashmenti special, ku ishin përqendruar specialistët dhe pilotët më të mirë, ishte Babaçe Faiku. Këta 4 avion ishin me një instruksion të posaçëm të miratuar nga Ministria e Mbrojtjes dhe ajo e Brendshme, që kishte rregulla tepër strikte me të cilat nuk mund t'i shkonte mendja të luante askujt. Çdo kërkesë që bëhej për fluturimimin e Enver Hoxhës dhe anëtarëve të tjerë të byros politike kalonte nëpërmjet drejtorisë së dytë të Ministrisë së Brendshme, e cila ishte destinuar për ruajtjen dhe sigurimin e jetës së udhëheqjes së lartë të PPSH-s. Kur bëhej fjalë se ata avion do të lëviznin brenda vendit, kërkesa duhej bërë jo më pak se 40 orë përpara. Për ndryshe në mënyrë kategorike, ajo nuk pranoi nga ana jonë, ndërsa kur bëhej fjalë për udhëtime jashtë vendit, lajmërimi bëhej disa ditë para. Sa të zgjasnin procedurat e vizave e të tjerë, ky repart ku ndodheshin 4 avione qeveritar ruhej në shërbim tepër special nga Garda e Republikës, dhe asnjëri tjetër përveç komandantit Babaçe Faiku nuk mund ta afrohej aty. As unë si komandanti i përgjithshëm i aviacionit luftarak nuk isha të drejtë të afrohesha pa lejen dhe praninë e komandantit të atij grupi, Babaçe Faikut, i cili njëkohësisht ishte edhe piloti i parë i Enver Hoxhës. Kështu dëshmonte mes të tjerash që ishte komandanti i përgjithshëm i aviacionit luftarak shqiptar, koloneli në pension Edi Pohri, lidhur me avionët dhe helikopterët personal të Enver Hoxhës dhe udhëheqjes së lartë të Partisë së Punës së Shqipërisë, si dhe ngjarjen e vitit 1971, ku dy udhëheqësit më të lartë të shtetit shqiptar shfaqën dëshirën dhe bën një shëtitje me helikopter, duke udhëtuar veç e veç, gjë e cila aso kohë alarmoi udhëheqjen e lartë të Republikës Popullore të Kinës. Lidhur me këto ngjarje të panjohura dhe incidentet që kanë ndodhur me helikopterët në vendin tonë para viteve 90, do të njihemi me këtë shkrim nëpërmjet dëshmive të ish-komandantit Edi Pohri, i cili në vitin 1980 u arrestuar dhe u dënuar si armik i popullit. Ai shpreh se Shqipëria ka pasur avione edhe në kohën e monarkisë së Zogut dhe gjatë luftës, por arma e vërtetë e aviacionit luftarak shqiptar u krijua më 24 prill të vitit 1951 me disa avion të tipit Jak-9 të luftës së dytë botërore, të cilat na i dhuroi qeveria e Bashkimit Sovjetik, nisur nga fakti se në ato vite kishte shumë shkelje dhe hapësirës ajrore shqiptare nga avion të huaj. Krijimi i armës së aviacionit luftarak shihej si një gjë emergjente. Në atë kohë nga ana e mbrojtjes, toka dhe deti ishin të siguruara dhe vetëm dimensioni i tretë qielli ishte i zbuluar. Në këtë kuadër nga Bashkimi Sovjetik fillimisht erdhën një skuadrilë avionesh pra 12 copë dhe më pas në vitin 1955, në organizimin e trupave të mbrojtjes kundër ajrore, erdhën edhe disa avion reaktiv të kohës MiG-15, 2 ndaj 36 helikopterët që i dhanë kinezët Shqipërisë në 67-ën ishin për transport pasagjerësh të pajisur me kotuqe për 6 persona. Ata ishin të destinuar për udhëheqjen e lartë të Partisë së Punës së Shqipërisë, por Enveri me Mehmeti nuk hipën kurrë në ato 2 helikopterë, të cilët u shfrytzuan gjerësisht në anëtarët e tjerë të byros politike dhe ata të Ministrisë së Mbrojtjes. Bashkë me ata helikopter, kinezët i dhuruan Shqipërisë edhe 3 avion IL-14, një ishte për Enverin, një për përdorim të përgjithshëm dhe një për shërbim aerofotografimi. Këta 3 avion bashkë me ata që Enverit ja kishin dhuruar sovjetikët në 1957-ën, ishin të instaluar në detashmentin e veçantë në larprak të Tiranës. Ish-koloneli Edi Pohri kujton edhe për udhëtimin e parë me helikopter të 2 liderëve shqiptar të kohës, Enver Hoxhës dhe Mehmet Çeut. Ai thotë se në 71-shin Enveri shfaqi dëshirën që së bashku me Mehmet Çeun të bënte një udhëtim me helikopter në rajonin e Tiranës. Unë atë kohë ndodhesha në Kinë dhe atë udhëtim e organizoi dhe përgatiti zëvendësi im.
së bashku me gjithë komandën e përgjithshme të aviacionit, të cilët zgjodhen pilotët më të mirë. Pas shumë përgatitjeve dhe ndërmasa tepër të larta sigurie, ai udhëtimi e Enverit dhe Mehmetit u krye, por veç në dy helikopter, në përfundim të udhëtimit që nuk zgjati më shumë se 30 minuta, për secilin prej tyre, Enveri dhe Mehmeti u kënaqën dhe vlerësuan e përgëzuan punën e pilotëve tanë, por po atë ditë mua më thirrën në shtabin e përgjithshëm të ushtrisë kineze, ku më të roqën varitet të rënd, sepse kisha lejuar që Enveri dhe Mehmeti të udhëtonin me avion të serisë. Aty më thanë, kemi marrë vesh se Enveri dhe Mehmeti kanë fluturuar me avion të serisë, përse e keni bërë këtë gjë? Kjo është e patolerueshme. Na thoni të dërgojmë helikopter të veçantë. Me njëherë pas atij takimi unë dërgova radiogram për atë që më kishin thënë kinezët dhe në vitet që pasuan, ajo gjë nuk u përsërit më. Nisur nga ajo këshill dashamirëse e kinezëve, Enveri dhe Mehmeti nuk lëvizën më me ato dy helikopter, kurse të tjerë antarë të byros politike i shfrytëzuan gjerësisht më pas. Kështu e kujtoni shkreu i aviacionit luftarak shqiptar udhëtimin e parë me helikopter të Enver Hoxhës dhe Mehmet Sheut, duke shtuar se ai fluturimi dy udhëheqësve të lartë i kustoi pak atij personalisht vite më vonë kur u arrestua dhe u dënua si armik i popullit. Orri kujton se Sulo Gradeci, në librin e tij 30 vjet pranë komandantit për të rënduar, ka shkruar se fluturimi me helikopter i Enverit dhe Mehmetit u bë me qëllim të caktuar nga Edi Pohori. Edi Pohori kujton se gjatë regjimit komunist të para viteve 90 ekzistoi detashmenti i veçantë për avionet e udhëheqjes dhe personal të Enver Hoxhës. Lidhur me këtë gjë ai tregon, avioni i parë personal që kishte Enveri ka qenë një IL-14 që i dhuruan sovjetikët në vitin 1957. Në vitin 1971 një tip i tillë por më i sofistikuar i adhuruan atij kinezët. Ata dy avion dhe dy të tjerë që ishin të destinuar për udhëheqjen e lartë ishin të dislokuar në një detashment të veçantë në Laprak të Tiranës, i cili njihej si detashmenti i avionëve të udhëheqjes. Komandanti i atij detashmenti special ku ishin përqendruar specialistët dhe pilotët më të mirë ishte Babaçe Faiku. Këta 4 avion ishin me një instruksion të posaçëm